Edhe një pyetje kam për Lulzim Bashën. Si e sheh fatin e tij politik, flasim gjithmonë. Është ky fundi i Lulzim Bashës? Besoj se po i afrohet fundit, po nuk ka pasur ndonjëherë në një fillim Lulzim Basha. Për shembull, un o them që ka politikan të keq sot Shqipëria, që i ka bërë dëm vendit, që na ka bërë dëm të gjithëve. Është Edi Rama. Po Edi Rama është njëri ndërtuar vet. Në të mirën dhe në të keqen e tij, me potencialin e vet e ka hapur vet rrugën politik. Lulzim Basha ne s'kemi pasur kur. Lulzim Basha ka qenë një zar i Saliut, që e caktoi Saliu bir politik, e bëri të madh, e bëri ministër, e bëri kryetar. Kur i doli kundër Saliut, i lau duar. Pra, nuk, në qoftë se rishpiket një Lulbash i ri, nuk e di, mund të ketë ardhme. Por deri tani ne nuk kemi pasur një politikan Lulzim Basha. Kemi pasur një njeri të emëruar në vendet ndryshme nga Saliu, që kur i hoqi Saliu shpinën, u çfry dhe u bë inekzistent.